Së pari të uroj mirëseardhjen në këtë strukturën tonë dhe jam shumë i lumtur për praninë tuaj dhe të medias tuaj kaq të rëndësishme, cila do të bëhet sot dëshmitar, siç u bë dhe tashmë dhe për atë udhtimin që ne bëm brenda, për sa i përket të gjithë standardeve europiane të një Shqipërie ndoshta tjetër, të një Shqipërie që dëshiron të shkojë drejt Europës, jo ajo Shqipëria vetëm e 2030 si quhet, por akoma më tepër një Shqipëri avantgard, të cilën neve kemi munduar ta sjellim sipas standardeve më të larta e të Europës, duke qenë se unë kam një background vi nga një kohë shumë e gjatë e jetesës e migracionit në Austri. Kjo dhe fakti i dentar me Austria lidhet pikërisht edhe me cilësinë dhe inovacionin që neve kemi sjell, materialet që kemi sjell përgjatë viteve dhe teknikat e avancuara që neve gjithmonë kemi marrë nga vendet shumë zhvilluara të Bashkimit Evropian, edhe nga Austria gjithashtu. Dhe natyrisht kjo lidhet edhe me një lloj filozofie pune që ju e keni dhe keni dashur me shumë forcë ta zbatoni këtu. Patjetër, ka qenë që në krye të herës dëshira jonë dhe një motivim ekstra që gjithçka që ne bëjmë këtu, ta bëjmë sipas këtyre standardeve, të mundsojmë njerëzve që na besojnë neve trajtimet dentare, të ofrojmë pikërisht këtë cilësi dhe këto shërbime avantgard që gjatë viteve dhe gjatë udhëtimit ton kanë ardhur gjithmonë në rritje, sepse Denta Med Austria nuk ka qenë kjo që është sot. Neve jemi rritur në vite, jemi perfeksionuar dhe profesionalizuar akoma më tepër dhe të gjithë bashkëpunëtarët tanë, sepse kjo është një gjë që nuk bëhet nga mua vetëm. Tu është një staf i madh, i tërë, i përkushtuar, profesionistësh, ndoshta disa edhe në një moshë të re në moshë, flasim 30 vjeçar, ne nuk kemi mjek që janë 60 vjeç këtu, do t'i dëshironin natyrisht, por që koha evoluon dhe të rinjt janë sot shumë të kapshëm ndaj teknikave të reja, kështu që neve kemi preferuar të kemi një lloj mini akademie tonën ku çdo vit ne marrim studentët që përfundojnë studimet dhe bëjnë praktikën tek ne dhe pas praktikës ata gjejnë veten për të qenë pjesë e udhëtimit profesional në Dental Med Austria. Dhe nisur nga kjo filozofi pune që ju keni, nga gjithë ky standard, nga gjithë ky profesionalizëm dhe kujdes maksimal që tregoni ndaj pacientëve, ata kanë zgjedhur që të bëhen pjesë e këtij shërbimi, duke e ndjerë se janë gjithmonë në qendër të vëmendjes. Patjetër, pacienti është jashtëzakonisht shumë i ndjeshëm dhe pacienti din të vlerësojë shumë se çfarë atij t'i ofrohet. Edhe njerëzit më të thjeshtë, sepse tek ne vinë nga të gjitha shtresat ekonomike dhe sociale në të vendit tonë, qoftë ose ata të huaj që vinë shqiptarët emigracionit, e kanë shumë fokus për të kuptuar se në çfarë standardesh dhe në çfarë nivelesh neve operojmë dhe ofrojmë shërbimet dhe kjo ka bërë që neve që në krye të herës të fitojmë besimin e tyre dhe duke fituar besimin e tyre, kemi arritur neve ta bëjmë të mundur t'ia ofrojmë shërbimet tona, të cilat janë pasqyruar më pas në gojën e pacientëve, të cilët nuk kanë bërë gjë tjetër, veçse automatikisht me ose pa tashi janë bërë ambasadorë